ndërkohë kam në lidhje të drejtë për drejtë Lavdrim Litën nga Faktor Pikal për të komentuar gjithçka çfarë kemi parë deri në këto momente. Lavdrim, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit. A dhe gjithçka nisi me protestën në gjykatën e lartë, besoj dëgjuat e deklarimin e Shkelzen Berishës, që e quajti politike, në mëngjes djali, në drek babaj, thaj, si ke parë këto zhvillime deri tani? Po, janë protesta për të ndaluar drejtësin. Do të thonë, edhe kjo e sotmja për para gjykatës lartë, e pa dëgjuar që një subjekt apo një grupim politik proteston apo i bën presion gjykatësve për një dosje apo për një vendim në favorin e tyre. Po ashtu ka ndodhur edhe më parë në dyert e kuvendit, por prezenca e zotit Shkëlqen Berisha në SPAK në GKO tregon që familja Berisha po gjykohet më në fund pas 30 vitesh akuza, shtër akuza, përplitje, përmendje në përdosje dhe kemi ardhur në zgrip të transicionit kur jo vetëm Zoti Berisha, por edhe mediu, por edhe zyrtarë të tjerë, të cilët kanë qenë të pandëshkueshëm apo të pa gjykueshëm, sot përballen me drejtësinë. Dhe sigurisht që ka rezistencë, protesta me një grush njerëzish të palishëm që kanë zaptuar logot ndërtesat e PD-s, sepse ata po shkojmë tek Partia Demokratike e zaptuar, tregon që janë në zgrip, pra po mbyllet një fazë transicionit politik në vendin tonë pas 3 dekadash dhe normalisht po ketë rezistencë.